Mendoj që nuk është faktor Stojkovici, sepse dikush don këtu pak më tepër ta, ashtu siç është që e ka marrë përsi për marrëveshjen e Ohrit. Pra ka vendim në qeveri ku koordinator për marrëveshjen e Ohrit do jem unë, është në patronazhin ton dhe dy njoftojmë pra për gjitha aktivitetet në lidhje për shënimin e marrëveshjes së Ohrit, frymën e marrëveshjes së Ohrit, ku po domethënë do jetë gjithë në kompetencat e ministrave shqiptar apo që fakt ka edhe vendim qeverie koordinator. Pra dikush po mundohet pra me lajme të rreshëm ose me gjysëm lajme pra të krijon tema, po këto nuk mund ta hudhin në hije pra që vizitën e punës së qeverisë së Kosovës, që është vizitë e parë, vizitë që da quhet pozitive dhe që i thellon bashkëpunimin ndërmjet dy shteteve për të mirën e qytetarëve në Tiranë.